Po, Agnesi mëngjes edhe një herë edhe për krejt shikuesit që po vazhdojmë me qëndrim me neve. Ne aktualisht kemi marrë në organizatën një qeveritare truaktiv, të cilët vetëse që nga nesër do të fillojmë me disa diskutime për tregime të shkurtra. Mirë, po qëllimi gjithë kësaj po ashtu edhe si organizatë se si funksionon, do të njoftohemi përmes Enes Eminit, i cili vetëse do të ketë edhe është si lloj organizatori, po ashtu do të mbajë edhe gjithë ato tregime. Mirë mëngjes Enes, faleminderit shumë që na keni pranuar në këtë hapësirë kaq mira. Mirë mëngjesi dhe mirë se keni ardhur në hapësirat e Truaktivit. Do të fillojmë me njoftu shikuesit me rolin e organizatës juaj. Truaktivi është organizatë jo qeveritare që njëra prej synimeve ka edukimin jo formal të grup moshave të reja. Ndër të tjera Truaktivi merret me aktivitete si kjo, është hera e dytë që po e mbajmë këtë klub të tregimit të shkurtër. Vitin e kalum e kemi mbajt për herë të parë, ka qenë një cikël 12 javor, ku i kemi diskutu 12 tregime të shkurtra, edhe e kena pa se ka hapsir, ka interesim, edhe kena dash me përsërit prap, edhe kjo është hera e dytë që po e mbajna bashkë me Truaktivin këtë klub të tregimit të shkurtër. Arsyeja pse po i mbajnë këto tregime? Puna është ndoshta nuk kemi shumë popull që njihemi kemi në kulturë ndoshta të lexuarit apo mungesa në përgjithësi edhe ky stimulimi për lexim. Ku e keni parë më shumë të domosdoshme që pikërisht filloni me këto tregime të shkurtra? Po, klubi i tregimit të shkurtër i ka disa objektiva, me thonë. Ashtu është program i limituar, është program 12 javor, edhe njëna prej objektivave është patjetër me i motivu të rit edhe trejat me lexu sa më shumë, po domethënë ideja është edhe me bëu si diskutime, me diskutu letërsi, me diskutu autor të jashtëm, tregimet shkurtra, tregimet i kemi zgjedhur prej rajoneve të ndryshme të botës, nga autor të ndryshëm, prej kulturave të ndryshme, edhe secili tregim i shkurtër lidhet me një çështje sociale ideale shoqërore që është relevante për vendin tonë, kështu që ideja është kjo, do më thonë të mbrim disa objektiva ndër të tjera edhe të inkurajojmë njerëzit me lexu, po edhe do më thonë me pas që farë mënyrën e diskutimit të tregimeve të shkurta. Atëherë, cilat janë këto tregime, sepse ju thatë kryesisht tregimet janë të vendeve të huaja, po jo, pra me autor të huaj? Po, dhe më thonë, tregimet janë gjitha në gjuhën anglese, përshkak se njona për objektivave është edhe kjo rritja kapaciteteve të shprejhjes në gjuhë tjera. Në gjuhën Shqipe e kena pak një sfidë se nuk ka shumë letërsi të përkthyme nga jashtë. Për këtë arsye e kemi gjetë si mënyrë që me pru autor të jashtëm edhe me diskutu. Kjo është, dhe më thonë, ideja. Ka autor primat të ndryshme, kena autor nga Azia, si Sayaka Murata, Bora Chang, kena autor afrikan, kena autor nga Evropa, kena autor nga Amerika, edhe kjo do më thonë është qëllimi që një farë mënyre me pa dhe shkrimtar të vendeve tjera edhe me pa që shkrimet e tyne reflektojnë edhe në shoqërinë tonë, nashta me pa dhe që ta si mundësi që me diskutu, me reflektu për plot praktika që na i kena në shoqërinë tonë, e të njëjtën kohë një farë mënyre me i rritë kapacitetet tona edhe me analizu letërsi edhe mu shprej në një gjuhë të huaj. Po nuk është pa tjetër që gjithmonë mbajna vetëm gjuhën angleze, nëse audienca gjithë janë shqiptarë, ka njëherë e kthejna dhe në Shqipë, po kjo është ideja, dhe më thonë që me mujtë në thelb me diskutu që të tregimet e shkurta, në thelb me diskutu letërsi. A mundesh me na tregu një krasim prej vitit kaluar, se si keni kalu, sa ka qenë numri pjesë marzve, edhe keni pasur kërkesat të tila që të ke tregime dhe në gjurën Shqipe? Vitin e kalum, tash ka qenë cikl 12 javor, edhe për shambull prej javës një javë ka dalu, po numri i grupit ka mujt me qenë prej 5 deri në 10 pjesë marz, parsisht edhe qysh njerëzit kanë mujt me ardhë. Kishim pas shumë dëshirë me pas edhe autor shqiptar. Normal nuk po them që s'ka, po është pak e vështirë sidomos me gjetë online, kështu që kishim pas dëshirë me qenë letërsia shqipe më e digitalizuar edhe më e qasshme online, që ne më mujt më qas në atë mënyrë.
po interesim ka pas, po shpresojna që prap do të ketë interesim, nesër kena me fillu me ciklin e ri, kena me fillu me një tregim të shkurtër të Sajaka Muratas, që është për dy shoqe, që thjesht kanë vendosë me jetu bashk, edhe e kalojnë jetën bashk, në më thonë është shëqëri platonike, ato dyat kanë vendosë me kriju një familje, edhe kjo është tregimi parë me cilën na përdojnë amenis diskutimin, që nashta me diskutu këtë strukturën familjare, nashta dhe në shëqërin tonë, nashta me po edhe struktura tjera për cilat na nuk i njohim, e pse jo edhe me i diskutu, me i qitë në pikpytje këto sene si na i dina. E nisi ndërko të regoj që nga nesër vetë se të filloj edhe klubi të regimive të shkurtra, do të jetë nga ora 18, apo jo? Nga ora, po. Në ditë e 18, çdo të martë për 12 javë të ashme. Tu në hapsirat e proaktivit. Ku janë hapsirat që ta dim për gjithë shikuesit edhe duhet pa tjetër ndoshta që të kitë sjulloj rezervimit të sejve kështu, apo janë dyrët hapëra për këdo që dëshiran tjetë pjesë? Janë dyrët e hapëra për gjithë. Normal, proaktivi pak si target e ka moshën 17-24 vjeqare, kështu që i inkurajojmë të rritë edhe të rejatë me u bashkangjitë sa ma shumë, po cilë do person që donë me diskutu letërsi mundet me u bashkangjit. Zyrat e troaktivit gjende në rrugën Recep Mala, shtëpia numër 11, me njerë ngjitur me ICK-n. Ata e rëftesë në dhe uabërë, kështu që mbetë vetëm nesër, gjithë ledzuesi, gjithë ata të cilë duan që të diskutojnë, tjenë pjesë e troaktivit në këto zyre kashlezeshme edhe me diskutu për libra cilë të rekojnë dhe kanë histori pa tjetër të cilat janë të shkurtra, mirë po me autor të huaj. E nesën të falenderoj shumë që së të apranuat këto, që se ke diçka të fundit për gjithë shikuesit audiencën të cilat janë duke na djekur në këto momente. Faleminderit edhe ju që keni shpreh interesim me ditë më shumë për klubin e leximit. I inkurajojmë gjithë me ardhë në klubin e leximit. Kjo është një mënyrë shumë e mirë me diskutu letërsi, po edhe me kriju shoqëri të reja, me taku njerëz të rinj, me pa perspektiva të reja, e pse jo edhe me ngrita dëshirën e secilit për me lexu sa më shumë. Zakonisht sa zgjat, pra koha e leximit? Zakonisht zgjat mundet me kon 1 orë, mundet me kon 2 orë, kjo varësisht edhe prej interesimit. Ka pas raste kur e kemi tejkaluat kohën për shkak se diskutimi ka qenë shumë interesant, kështu që mundet me kon 1 orë deri në 2 orë, po ajo varet edhe prej grupit edhe sa ka diskutim për temën e caktuar. Samir, sa e pin një kafe, ku do në për kafene, atër mundë më arë këto në zyret e troaktivit me pikafen, me shiu, po ashtu dhe të regimin i cilive të se do tjetë nga ana e nisit. Faleminderit shumë për pritjen. Faleminderit gjithashtu edhe për juve.